Përshëndetje nxënës. Tema për sot është artikull gazete dhe revistash për fëmijë, lënda gjuhë shqipe, klasa e 6. Kjo orë është një orë përmbledhje për të shkruar një artikull për një gazetë ose një revistë për fëmijë. Ne jemi një orë se si të shkruajmë një artikull. Ne jemi një orë se si të ndërtojmë një revistë. Ne jemi një orë me hapat që duhen për të shkruar artikullin dhe për hapat që duhen për të shkruar një revistë. Sot do të ndalemi pikërisht tek përmbledhja e shkrimit të një artikulli dhe përmbledhja e shkrimit të një reviste për fëmijë. Kujtojmë së bashku, çfarë është një revistë? Revista është një botim periodik që përmban artikuj, studime dhe shkrimet të tjera për një fushë të caktuar ose me karakter të përgjithshëm, ndërsa artikulli është një shkrim me përmbajtje publicistike a shkencore që trajton një çështje të caktuar dhe që botohet në një gazetë, në një revistë ose në një përmbledhje. Kujtojmë së bashku, çfarë është gazeta? Gazeta është një botim periodik me përmbajtje aktuale dhe universale që u drejtohet lexuesve. Ajo ka si funksion dhënjën e informacionit e lexuesit ndërmjet fakteve. Lajmet në një gazetë janë të grupuara sipas problematikave që ato trajtojnë. Gazetat japin informacion në mënyrë objektive dhe në disa raste ato shoqërohen dhe me opinionin e autorit, pra mund të kenë një opinion subjektiv. Ndërtojmë një revistë. Ne do të përmbledhim shkurtimisht ndërtimin e një reviste. Qëllimi i këtij projekti për të ndërtuar një revistë është prezantimi i një reviste të realizuar prej jush, si punë individuale dhe punë në grup, interpretimi i materialit të sjellë dhe argumentimi i llojit të tekstit të përdorur, renditja e materialeve dhe ilustrimi i tyre në mënyra të ndryshme sipas tematikës, bashkëpunimi me persona të ndryshëm për të arritur qëllimin përfundimtar dhe realizimin e revistës. Pra, qëllimi i një reviste është të mbledhim materiale, t'i grupojmë materialet dhe t'i përdorim ato sipas një rendi të caktuar. Plani i punës. Për nxjerrjen e një numri reviste, fillimisht bëjmë planin e punës. Ky plan konstaton në përcaktimin e rubrikave që do të ketë revista, pra ka të bëjë me përmbajtjen e revistës, ne do të përcaktojmë numrin e faqeve të saj, ju mund të gjeni shumë informacione të cilat doni t'i vendosni brenda revistës tuaj. Kështu numri i faqeve mund ta tejkaloj atë pritshmërinë tuaj. Fillimisht përcaktoni numrin e faqeve dhe pastaj përzgjidhni materialet për t'i vendosur brenda në revistë. Vendosim titullin e revistës, gjithashtu ndajmë grupet e punës, ku çdo grup do të ketë detyrat e tij të veçanta. Hapat që duhet të ndjekim për një revistë. Vendosni titullin e revistës, emri duhet të jetë i shkurtër, me një ose dy fjalë dhe një titull i cili do të intrigojë dhe të shtojë kurreshtjen tuaj. Vendosni një temë të caktuar për cilën doni ta trajtoni të gjithë revistën tuaj. Hartoni rubrikat e gazetës dhe revistës suaj, zgjidhni shkollën tuaj dhe aktivitetet e zhvilluara në shkollë. Pra, për të ndërtuar një revistë, për të bërë pjesë të saj rubrika të ndryshme, mund të fokusoheni tek shkolla juaj. Në shkollën tuaj ju keni dhe krijoni aktivitete të ndryshme. Zgjidhni një nga këto aktivitete për ta vendosur si tematikë kryesore të revistës. Mund të përfshini në to çmimet e fituara dhe punimet më të mira të nxënësve. Mund të përfshini intervista me përfaqësues të qeverisë të nxënësve, intervistë me nxënësit fitues në Paralimpiada, krijimet më të mira në poezi, pikturë, po pse jo edhe në riciklim. Aktivitetet e grupit artistik të shkollës mund të trajtoni në revistën tuaj, gjithashtu edhe problematika që ka shkolla juaj. Ju mund të jepni zgjidhje për këto problematika duke vendosur në to mënyrën se si ju e shikoni të arsyeshme për të zgjidhur ato probleme të cilat hasin në shkollën tuaj. Mos harroni që në një revistë do të kemi faqen e argëtimit, vizatimeve, kuriozitete dhe kujceve. Po për të ndërtuar një artikull, cili është qëllimi i projektit? Qëllimi i projektit për të ndërtuar një artikull është të shkruajmë një artikull, të ngrejmë një problematikë të caktuar, ta shikojmë problematikën nga këndvështrime të ndryshme dhe këtë problematikë ne ta trajtojmë me anë të një shkrimi. Shkrimi një artikulli të thjeshtë të llojit mediatik, pra që ju mund ta përdorni shkrimin tuaj për ta vendosur në gazetën e shkollës ose në revistën e shkollës suaj. Respektimi i strukturës së shkrimit. Respektimi i strukturës do të thotë hyrja, zhvillimi dhe mbyllja. Çdo shkrim duhet të respektojë strukturën e shkrimit. Zbatimi i rregullave gjuhësore të ndërtimit të një reportazhi ose kronike. Përdorimi i gjuhës së përshtatshme dhe të pasur me element për shkrimin dhe fakte, përdorimi i rregullave të piksimit të domosdoshme gjatë shkrimit të një artikulli, gjithashtu dhe respektimi i standardit të gjuhës shqipe. Hapat që duhet të ndjekim për një artikull.
Gjëja e parë dhe kryesore është të kemi një ide interesante për historinë dhe të bëjmë hulumtime lidhur me të. Pra të zgjedhim temën tonë, të kemi idenë tonë e cila do të jetë një ide e veçantë, një ide ndryshe nga ato të cilat janë lexuar më parë. Pasi ta keni vendosur idenë tuaj të historisë, do t'ju duhet të bëni edhe disa kërkime. Përveç kësaj, duhet të siguroheni që askush tjetër nuk e ka shkruar historinë tuaj dhe ju po e trajtoni problemin tuaj, problematikën tuaj ose temën tuaj nga një këndvështrim tërsisht original. Tema e një artikulli për gazetën e shkollës. Ju mund të zgjidhni si temë për artikullin tuaj për një aktivitet që keni zhvilluar në shkollë, duke i vendosur këtij aktiviteti një titull, duke shoqëruar atë me pamje dhe ilustrime. Ju mund të shkruani një artikull me një temë shkencore, lidhur me një projekt të cilën ju vetë keni ndërtuar dhe keni prezantuar në shkollën tuaj. Përgatisni një intervistë me nxënës, mësues ose prindër. Pra, për artikullin tuaj mund të zgjidhni dhe llojin e intervistës. Mund të intervistoni një mësues, një nxënës, i cili mund të jetë një nxënës i cili ka fituar çmime në olimpiada, një nxënës i qeverisë së nxënësve, ose mund të intervistoni edhe një prind për ta pyetur rreth shkollës tuaj, mendimin që i ka, ose për t'ju dhënë një sugjerim për profesionin dhe mënyrën se si ai e zhvillon profesionin e tij. Shkruani një udhëpërshkrim për një vend i cili juve vet ju ka lënë mbresa të paharrueshme. Llojet e shkrimeve gazetareske që ju vet njini. Gjatë këtij viti, ju keni mësuar disa lloje të shkruarit të tekstit jo letrar. Disa prej tyre janë udhëpërshkrimi, kronika dhe intervista. Kujtojmë pak çfarë është udhëpërshkrimi. Udhëpërshkrimi është teksti jo letrar që piknisjen e merr nga udhëtimi dhe nga mbresat, dhe këto mbresa lehen në kujtesën e autorit. Kronika është një tekst informativ me të cilin rrëfehen në rend kronologjik faktet, në të shmangen opinionet personale dhe komentet. Çfarë do të thotë? Kronika është një shkrim në të cilën ne mbazohemi tek argumentet dhe faktet reale, por nuk japim mendimet tona personale. Dhe intervista është një dialog midis dy personave, zakonisht që mund të jetë gazetari dhe intervistuari ose një grup i personash, të cilët intervistohen për çështje të rëndësishme, të cilat mbështeten më shumë në opinionet e folësit. Kriteret e shkrimit. Ne fillimisht kur finisim për të shkruar një artikull, duhet të kemi parasysh disa kritere. Ndërto, dallojmë. Përmbajuni temës për të cilën keni vendosur të shkruani. Ju keni zgjedhur një temë të caktuar. Kjo temë është shumë kryesore për artikullin tuaj. Gjithçka që do të përmbajë artikulli do të lidhet me temën. Ndërkohë që ju shkruani, mund t'ju vinë ide të ndryshme. Këto ide do të mundohemi t'i shmangim për t'ju përshtatur vetëm temës për të cilën ne duam ta trajtojmë. Shtjelloni qartë idejt tuaja të cilët lidhen me temën. Theksoni idenë kyçe, respektoni strukturën, hyrja, zhvillimi dhe mbyllja, gjua të jetë e qartë, e saktë, e mbështetur në fakte, përfshini gjithashtu fjalë të cilat tregojnë vendin, kohën, objektet që pasqyrojnë me hollësi situatën. Vendosni një titull tërheqës dhe shoqërojeni shkrimin tuaj me foto të cilat ilustrojnë momentet më interesante të përmbajtjes. Për të bërë një përmbledhje të shkurtër ndërmjet një artikulli dhe një reviste. Veçoritë e një artikulli. Artikulli ka fjali të shkurta, të shkurtra, trajton një temë të caktuar, shpreh ide të qarta, mund të shoqërohet me foto dhe ilustrime, respekton strukturën e hyrjes, zhvillimit dhe mbylljes dhe paraqet fakte dhe opinione. Ndërsa revista, nëse do të ndalemi tek veçoritë e revistës, do të themi, revista ka një titull, i cili është një titull i shkurtër, tham, më mund të jetë me një ose dy fjalë. Revista ndahet në rubrika të caktuara, ajo është origjinale nga mënyra e ndërtimit e formimit dhe e zhvillimit të saj. Në revist nuk zhvillohet vetëm, nuk është një punë individuale, revista është një punë në grup, pra për të ndërtuar një revist ne ndajmë grupet e punës dhe detyrat për secilin grup. Revista me patjetër duhet të ketë një grup i cili do të jetë grupi redaktues për të kujdesur për shenjat e piksimit dhe për mënyrën e drejtë të shkrimit të gjuhës shqipe duke respektuar normën standarde. Gjithashtu revista do të mbushet me foto dhe ilustrime të cilat paraqesin përmbajtjen e artikujve tuaj. Përmbledhim rrugtimin e një reviste. Nëse do ta përmbledhim të gjithë rrugtimin e revistës, do të thonim që në revistë listohen materialet e parapëlqyera, përcaktohen llojet e informacioneve për revistën,
përzgjidhen materialet e duhura për të, renditen këto materiale në formën e duhur, sistemohet dhe bëhet ilustrimi I tyre, gjithashtu hulumtohet në mënyrë të pavarur materialet në shërbim të punës dhe në fund prezantohet revista e përfunduar. Punë e pavarur. Duke u ndalur në këtë përmbledhje për të shkruar një artikull për një gazetë ose për një revistë, në të cilat me të cilat ju jeni një orë edhe orë më parë, provoni ju vetë të ndërtoni një revistë për shkollën tuaj. Përmbajuni hapave të cilat shpjeguan për ndërtimin e një reviste. Paraqiteni revistën në formatin A4. Përfshini në revistën tuaj artikuj të ndërtuaj nga ju vetë, që do të thotë duke ndërtuar artikuj vetë, janë artikuj original, mendimi juaj dhe vetë revista do tjetë më interesante për t'u lexuar. Përzgjidhni llojin e tij, pra në revistën tuaj do të përzgjidhni artikuj. Ky artikull mund të jetë reportazh, kronik, intervistë ose përshkrim. Përmblidhini ide tuaja dhe qartësojini ato. Përmbajuni vetëm një lloj formati. Mund të shkruani me kompjuter ose në pamundësi me shkrimdore, por mos I përzini të dyja bashkë, sepse revista nuk do të ketë një pamje të bukur estetike. Duke ju uruar punë të mbarë në hartimin e revistës tuaj, unë ju falenderoj për vëmendjen.